will now come on the pitch. Bashkimi Evropian është mundur në fushën e futbollit nga e ardhmja e tij. Bëhet fjalë për ndeshjen simbolike të futbollit mes përfaqësuesve të lartë të vendeve të Ballkanit Perëndimor për fshik kryeministra dhe ministra të jashtëm dhe homologët e tyre të Unionit. Gjyqtar të ndeshjes sipërherë komisionerët e lartë evropian. Këtë herë fusha e stadiumit Generali të Austrisë së Vjenës u shfrytëzua në gjerësinë e saj dhe jo në gjatësi siç është e zakonshme, duke marrë parasysh gjendjen fizike të disa prej kryeministrave dhe ministrave ballkanik. Ndërkohë edhe pamja e komisionerëve nuk ka qenë më perfektja, teksa ministrat e BE-s paraqiten një formë më të mirë fizike, por kjo nuk i ndihmoi në ecurinë e ndeshjes. Përfaqësuesit e së ardhmes së Evropës, siç quhet skuadra ballkanike, kanë qenë më efektiv përpara portës së kundërshtarit dhe kanë shënuar 4 herë kundrejt 2 golave të europianëve. Në shkallët e stadiumit nuk mungoi tifozlogu, por mjaft i këndshëm dhe europian, e jo siç ndodhur ndonjë në shkallët e stadiumeve ballkanike. Në fund ballkanasit dëshmuan se të bashkuar mundin edhe Unionin Evropian. E kjo fal edhe një formë të mirë të maqedonasit Gruevski, ndërsa më pak fat ka patur ministri serb i energjisë që ka përfunduar me krahun në Allçi. Shqiptarët munguan në fushën e lojës dhe ja kishin lënë tapetin e blerë të kosovarëve, ashtu si edhe në kontarën ku qezi ndodhur ndonjë, teksa ministri Çollaku shënoi një gol në portën kundërshtare. Në fund të gjithë ishin të kënaqur. Në qëllimi i ndeshjes duket se u arrit më mirë dhe më thjesht se ç'do të rëndom në bisedimet e gjata dhe me shumë dhimbje koke ku negocion europian.